Gjykata Kurbinit ka shpallur fajtor dhe dënuar me burgim të përjetshëm 27-vjeçarin Markel Bushi si autor i vrasjes së dy kushërinjve Jushi në muajin prill të vitit 2019 në qytetin e Laçit. Trupi gjykues pranoi kërkesën e organit të akuzës që kishte kërkuar burgim të përjetshëm për Bushin për veprat penale, vrasja me paramendim dhe armbajtja pa leje. Nga ana tjetër, avokati dhe familjarët e të pandehurit pretenduan se vrasja dy kushërinjve Erjon dhe Kelvin Jushi ishte kryer nga Markel Bushi. Bushi pasi ky fundit ishte mbrojtur nga kërcënimi i tyre për ta vrarë. Për ngjarjen e vitit 2019, veti akuzuari ka pranuar autorsinë e krimit, duke u shprehur i penduar, teksa ka deklaruar se kishte qelluar në kushtet e vetëmbrojtjes, por pretendimet e tij nuk u morën në konsiderat nga tokat e zeza. Krimi i rënd ka ndodhur me 28 prill të vitit 2019 në lagjën numër 1 të qytetit të Laçit, teksa dy kushërinj, Erjon dhe Kelvin Jushi, u ekzekutuan me bërshëri plumbash dhe gjithçka ndodhi pasi vëllai i Markelit, Manuel, është konfliktuar verbalisht me dy kushërinj Jushi në një lokal në qendër të Laçit. Pas debatit në ndihmë të tij shkuan Vincenz dhe Markel Bushi, ku gjatë hetimeve është provuar se personi që ka qelluar mbi kushërinjt ka qenë pikërisht Markel Bushi, ndërsa dy bashkëpunëtorët e tij në këtë krim, Manuel dhe Vincenz Bushi, janë hetuar dhe gjykuar vetmas duke u dënuar për akuzën e moskallëzimit të krimit dhe përkrahje autorit të krimit. Personat e përfshirë në këtë krim të dy fishtë vënë në pranga nga policia disa ditë pas ngjarjes, ndërsa Markel Bushi, i cili është dënuar me burgim të përjetshëm si autori vrasjes së dy fisht, rezulton të jetë person dhe me precedent të mëparshëm penal.